tronditet nga shpërthimet e një pasnjëshme qyteti i Beratit. Kompani naftë kërkuese për rreth 2 javresht kanë kryer shpime ilegale në tokat e lagjes muzeale të Kalasë këti qyteti. Shpimet e tokës kanë shkaktuar tronditje të forta dhe njëkohësisht kanë dëmtuar së tepër Mikalan, e cila është edhe pika turistike më e vjetër dhe më e bukur e këti qyteti. Për më tepër, drejtues të pushtetit vendor nuk kanë qenë në dieni për punimet e kësaj firme, e cila sipas tyre i kishte kërkuar leje për kërkimet e naftës në fshatin Tërpan të këti qyteti. Geotech, një firmë italiane e cila operon në fushën e kërkimit të naftës, ka ardhur në muajin nëntor në prefekturë, ka kërkuar mbështetjen e autoriteteve vendore dhe unë si përfaqësues i qeverisë u kam sqaruar atyre se në çdo pjesë që do të veprojnë, do të negociojnë në radhë parë me kryetarët e njësive vendore, kryetarët e bashkive ose të komunave dhe me kryeplej. Firma sot nuk ekziston aty. Toka ku bëhen shpimet është pronë e fermerëve të bashkisë Berat dhe në pjesën më të madhe u përket familjeve të lagjes Kala. Ka ndodhur mbi 2-3 herë që është paraqitur ta më mshirë tërmet i vërtet. Aeroplanet që qarkullojnë, që i shikojmë këtu nga Kalaja, në çdo 5 minuta, 10 minuta, bëhen shpimet diku në ullishte. Ata nuk bëjnë asnjë gjë, ata nuk t'japin asnjë përgjigje. Helikopterët dhe mjetet e transportit rrugor të kompanisë janë vendosur në ambientet e ish kombinatit të tekstileve. Lidhur me shqetësimin e qytetarëve dhe aktivitetin e kompanisë naftë kërkuese, është kërkuar edhe prononcimin ndonjërit prej përfaqësuesve të kompanisë, por ata refuzuan të përgjigjeshin.